Ja i mirë. Që mirë me ti. Fusim këtë land shabën, apo jo? Jo, mos na fut njerëz kot, do vëlla. Mirë. A, belosi. Mirë, Me dënime, Mirë, me shpejt, pyetje. isha i mirë. Po Meto, jo me pyetje të shijes, është dhe shpresa këtu, nuk flasim për Unë pista për. unë Që me e, anime. o, amo pse më thu mu kur unë kur se kom he, Po ja se ti kom e ke gojën e keqe, je gore, je gore nga goja. O ti legen, unë i përshtat në ambientit, Çaj, rri me po shta, budall, si një pra, si do tamam. Si do si njëri, hape Puna lojën. si puna jote, ne i përshtat në ambient, buna Po shok, budall. hape lojën, e kena i pari jep dënim të fundit. Jo, kur Mirë, për jetë. Mo, Qa me e, dënu, Me po i shpres. pyetje, me pyetje, me Po i pyetje. shpres. Shpresa. Këta s'kia qa me dënu. Jo, s'kam as, jo mirë e ki, vëlla, se s'ki Po që e shpresa, a Dënu, qa Këtë- mendimi, Këtë okej, e një ka minutë. dënu Zoti. Shpresa, qa mendimi ke për Metin? Qa mendimi ke për Metin? Një, Qa po një tani, qa po tani qa menimi Po, ka këtu? me pyet, qa mendimi ke? Po qa po tani ti? Po du me pyet, mos po të pyes ty debil, rriti. Qa po tani ti? Qa këtu për met? Ha. Qa tipi të duket Meti? Qa po tani ti? A a mos ma qitë fjalën e fundit fare në këtë? Jo më një minutë, qa tipi duket Meti e goce, po të pyes pa të keqe. Preski çdo qyre Ore një Shumë minutë, mirë mos se ti ti. qa duhet, jam të pyet. Si the dhe je? Shumë më mirë se ti. Faleminderit. Si më i mirë se. I që cigaren, të lutem, është presa, se na nxjerr atë. Vetëm pret kocka. O BS, o karderi i venit. Tani, o shpresa, Ja. Ti tani, të duket normal kur Meti hy live dhe vetëm shan? Kot, po Jo, Kur shajt? metin se kom po të shajt. Kur të ke pa të shajt Meti? Kur më shafti mu Ma po kështu? ta adhesh si tani. Ore ti legen, Medi fut na dhe nuk shaj me kërkon. Unë Ta kur të mirë, okej, shpyta. Sa vjesh dënimin? Tani e ka dënimin. Shpresa do i bëj pyetje. O ti, Unë asnjë pyetje s'do e bëj. me rëp shpien, nuk po bëj pyetje. pyetje. Diçka e pis, tham shpresa bën me të vetë diçka private do ja bëj një pyetje. Ka me bë pastaj dënimin. A kjo është o shpresë, kjo është intrigant. Ta O e di. di, o, sa, ja kum thonë 1 milion herë. Ky është më intriganti i TikTokit. Para menon shpresë, Po unë ju, isha live juve këtu, që ja bëj jeni ke Medi po kaq komenton. të afrueshëm me njëri tjetrin, mos keni pas në herë mua Po, bet me kena njëri lut, tjetrin. unë kur kum lut me shpresën para 5 vjet, po kozak, me dënime, mos hamot se ka kozak, mos hamot se ka djem. Histori të vjetra. Kozak, Bravo. Le, e mora vesh. Mbarovi filmi. a ti Le, e mora vesh. Mbarovi filmi. a ti ka ke djalë legend. Shumë. Mora vesh, mbarovi Si filmi. s'di marrë me vëlla, po po ti ai po dall marr Edhe kozak. një, edhe dy. Or mos fol më, or, Ku ka Unë e di që ti or e po mos dall. fol më. A di çka është pres problemi te ky? Ky Ky ta është- çek fytyrën e zezë ki bërdhë. Po. Or mos fol më, e mora vesh. Mos fol më, shumë ti po dall more kokshë. A kush je ti më? Ku veç unë që të njoh more kozak. O çka është kjo? O çka është? Unë sot kesh A ti çka jeni dhe ju? ore? Er dysh, er dysh, er dysh. Kare dysh, kare dysh, lyp pa kozak, lyp. Po, po, do lyp. O vojk. Kam nevojë edhe për lekë me të. S'ke nevojë, jo. Rëp sa të dush. Ke nevojë për mend ti. Ha, bravo. Me të bre qashtu, ha. Qa ki nevojë, ki nevojë se lek ki bo kozak. Po pra, po këtu viktimizohet, të s'kam. Ah, po ki normale, cili lyp sot ka. Veç Po unë e Bruno, tham, pa blok ta në qa zemër, si si gjujnë lyps, lyps, si si gjujnë lypsit. Me mu merrni lyps, lyps, po ju qa doni këtu, mirë unë lyps, po ju qa doni këtu. Mirë unë po lyp, po ju qa po bëni? Konkurenca lyp sa. Me orë me ta kushta. Ah, Taksim, më shumë shize hita ka xhesarëm ki thirr sot, legen. jo hape. Beton kryt denar, s'm kish shkruajt 4 herë më fut live. Dy herë të kam shkrujt. I herë në drek, doja me ta Sa? karin me ty pra. Më falë shpresa se më shkau. Jo, jo. E din shpresa, më ço bodallë ka punë. O shpresa, ky tipi këtu, O, Zot. E, ky tipi që shef këtu, o tip që E, s'ke nevojë tip se e njoh. S'ke e nevojë. njef, Po e njoh. që thurë, nga e njef nga afër. Kozak, Përmes Kina TikTokut. Kozak. Mos e të prostanët. Bravo. Mos jam të hungër Të bukë. dje ka shumë vëlla, shpresa se nuk Kozak, e këtë po di. them edhe një herë. Nëse den me nejt, rresi rob, kam rob në shtëpi, Arro që duhet, bën shaka deri se i ka dy djem, O vllai, po çam të thonë mos se çe ke Tomi, debil unë ti. unë unë po Tomi, unë dal pi këtuit. Po. Edhe me mua e fund çash. Edhe nuk e pranoj se e din fort mirë sa marr qëlloj, më tha, mo mo mo, mo, tha, nuk Po të qa nuk thash më vdekshë, Jo, jo. jo, më vlla. Mos bën gjana kozak, më mqiti Po mu thash, ai, po vlla, nga që po fliste shumë me shumë bindje dhe e pyeta. Edhe ka hajde Zvicra është e vogël. Çtash na po njihshim me shpresë. Ç'do me thonë, na të keqe, çka ke, ç'a është vëlla puna me juve? Ju se ta shihni dikon këtu TikTok, a shkërdhini një me tjetrin, a ç'a puna juve vëlla? Ja, vlla, ja, nuk bravo. jam shkërdhyer. Po qysh pra? Ti apo fol pi vetit Vetëm a? pa kokën, o vlla, s'ka. Jo, jo, po ti fol ti kokë ti të fol pi vet vetë, si shkok një jo. Mos sa mut kozak. Ti dush me rejt me mua live ja, duhet veç dal kozak. Ja, më fal, më fal. Tani bë dënimin, o, shpresa, kam një pyetje. Pyetja Jo, s'ke është, pyetje hiç. po, shpresa tani, la me i pyetje, si edhe ju mur. Bën pyetje, bën pyetje. s'ka Pyetja problem. është, Kozak thot pyete pak shpresën, pse mund të jetë Meti kaq agresiv si njeri? Na i trego me dy detaje të vogla. Pse është i respektueshëm edhe nuk i don intrigat. Okej, e dyta? Po ta tha marrë pyetjen. Po. Ta Një thash tha. pyetjen. Po një, boll ke. Thash, është i Po nga e diti që është i edhe- respektueshëm? Si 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 zveshja me një. Ë? Se e kam po në live. Unë sot ka shty. Më thuaj një respekt që ka bë ky live. Kur se kam e fëndu një herë shpresën. Kur? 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 Si ka Edhe mundësi kemi më pas valla, ti lojna, s'ke edhe lënë kemi- femër pa shamër pis Edhe në kemi mizeri. pas, edhe kemi pas lojna shumë të mira. Ti ka mundësi po më çudit që ky mos ta Kur ketë një fjalë se kam ofenduar. rëndu shpresën. Kur Kur ti nuk e lën femër pa shamë te unë më burr. Nuk është e Edhe vërtetë. zorë të barku do kar. Si ka mundësi? Pse a Ndoshta meriton? Nikon, ndoshta ato që kanë meritu. Po çfarë po tha, ashtu e meritua jo. A e njeh ai si canin ti o shpresa? Jo se njoh edhe s'kam pse me njoft. Që ajo ja ka marrë këti 8000 euro në WhatsApp. O shpresë, ka të më diçka. 8000 janë pak, edhe 80000 njeri jep. Po, Kur ti ka? po. Shyqyr ky u bë me TikTok me pare, u bë me gru, se ke për martu. Ja që jam, unë kam dy kalamaj, jam rregull. Jo, jo, kalama ka edhe baci Hamdi njoni të na, po këtë bëhet i shkojnë shosh. Sa vjeç ti jep ty o shpresa ky Meti? S'ka nevojë me mi dhonë. Beni, thank you, bro. Faleminderit, Beni. Po çuna gjuni në gjorë nga inati kësajt. Edhe Tash në ndër, që nga inati kësaj. Nga inati kësajt edhe nga inati këtij të mizerjes poshtë. Apo voj. E, shpresa. A e njefti Serenën? Kon? Serena Sulin, a e njefti ajo? Po, këtu në TikTok që më ka dalë. A ki po që shdokën? Si bine që më këtë dy? I marrë rrat kari. Unë s'jam marrë me këtë lloj kategorie edhe kur kam qenë fillimet e mia të Instagramit, s'jam marrë me këtë lloj kategorie. Kur boni të famshëm ty Serena Sulin? Po kar, unë jam boj famshëm vetë, jam Ha? pjetë non. Çfarë fytyre kam mor kar, jam Po, prototip. shpres. Jam njeri që një Me miliard. Serena Sulin që ke rrikin në hotel, As as në unë hotel, im ka s'mund 10 t'jetë euro do të motel. o budall. Ka as hotel, po motel. Rrot kari. Ky është ky, edhe ky u bë me dhon me, gjëre, gjëre, kështu O jam bane ti, ole, o kokra Gjëre, legeni. o lips, o lips. Yre vari kar. Edhe mu edhe mu mshel TikTok i shpresa e ka punën, unë e kam punën, po ti çka Po ti, po ti flet gjumë kar gjithë ditën, të paktën çohesh mjes pish kafe, kot Po i dalësh ka, nga i ka, shtëpia. i ka bo, i Ti ka rri gjithë ditën në shtëpi, je error. Ne ka, ani ti çfarë tha? I kum gjithë në dyzan edhe me flajt. Dile rrif në taksi xhia ne më na çat trapin shumë. Ë? A fol me Dile zak. rrif në taksi xhia ne. Ku të me dado? Një veç po të ka vjetë, se ku edhe unë kum një. Ma kari mu për dadën, rrot kari. I ka ikë edhe dado. Por dado është për zanë. vish. Jo, i shpresë edhe dado i ka ikë. Me det. Po me Serena Sulin të shiki punë të kozak. Nuk merra me Serena Sulën. Marrëdhënie seksuale kur e ke pas fundër me Serena Sulin kozak. Do të fus blok o bishe po përmenin më kështu emrash. Kur ke pas seks fundër me Serena Po i Sulin? kar, do të fus blok, më vdek familje. Pa, që shkoka. Po tjera qa qeshti, e ti. Kur që? Jo lartë, po qa qeshti edhe. A po dje mirë ko ka me kacmu njerëz. Ë? Kjo është vetëm fillimi. Po dje, më, po po ma më shumë. vdek motra me fillun o, të bëj për Ti t'han bë me pi, Anis. për çfarë Oj, ande. për Xanax të bëj, o legen O, mu. vëm kelp. Kryti, O urtërë. vëm kelp. Urtërë, O qelpsi. 20 o 20 kg njëri. Urtërë, O 20 kg njëri. O 20 kg njëri. Urtërë, jo me murë. Pjedh Mos e belaj. unë. Jo me mu. I qes fotografiat nudo me Serenën. Ti im, s'ke qa më qetë mu, o legen mu. Nudo. Ka marrë ai si cani 8000 euro në Whatsapp. A se ke taku në Edhe jetë. ti edhe ti më ke marrë dhe Ta ti. shalë i vari karsi je. Unë të pak më kam taku. Ti kurv, ai si kurv, Unë të këtë kam kurv ai. taku. O bishe, mu më ke pas respektu vetë. Edhe Mos ata kam kam marrë. respektu sikur ty. O bishe, ajo ti ka marrë lek nga Whatsappi. Ka digjeneru. Jo, ti, ti nga Western Unioni, di kurva, ti edhe ai si. Pa, pa. S'keni ta them, jo. I kinj, vetëm ti kinja 2 kile më shumë se ajo. Ah, dhe më fol akoma se e nasula. E, më vdek Denaro, do të fusi blok po për mene më kështu. Vdek Denaro ti, ha? Zuna Berë, mos më thush pasaj. Je blok direkt. Mos hamut. Blok, Zuna Beçuni në rrëfim. Aha, zonë të bequn, apo t'jak bytha. E, s'po mirë pra po të them, OGG, faleminderit. Unë Zuna B, kur ke zënë B ti çunin, unë Beni, thank you. Shpres. po vojë Unë jam shif. felicilin për këto. Po a qa penicilin ti e koka vaj karsh. Ben, sa zemën. Po bëse o zemra vllajt, hajde, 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 krejt bashkë. Edhe 100 tjera për djalin legen. O kari, sot ka kalut, më thoshe dije. Po, në që ka dert. A një s'ka dert. Nga është urime. Qa, peshev kush u bë bë, dy fiqire si kanë tru, as din me thon Po faleminderit. kur je bo ti më kokra legenit, bab, mos u A bo muni ma, jo, njeri, bab, mo. Ej, Ika unë punoj musliman TikTok, kozak. Po i ko kari, puno qa puno. Kozak, unë shkoj me ble pa benza me reklam. Blini makina Ej, të o, ecë Kozak. qera, kar muti. O kozak, unë nuk shkoj me ble pampersa me reklam. Më unë i blej me reklama qatë në qohet kari, mu se i marr pa lek. Ka në shtif shumë bërë, se veç të e përmenje. Jam, po, e përmena, sepse kështu e do. Ki, ki femën këtu, o idiot. Po ti pra po më bë mu me ashtu. Jo, jo, si unë s'po të përmen. bëj, ti, ti, Ti pra, a unë më nuk gacmove fola ti asgjë. mu, a më gacmove. A Jo, ta nuk përmenda një herë gacmova, fjalë qatë- keqe, jo. O vlla, qatë thash unë ty qatë gacmova, më tu gacmoft kokë aty. E, o, Të dua, o kozak, shumë vllaj. Rri mirë. Shpresa, pyetja është, Unë e kam fitu. fitove këtë debili. ro. Beni, shpresa nuk ka pyetje. Faleminderit Medi. O, zot. Ej, zot. Thank you, brother. Ore, i gjë me ju dy nuk shkon. ro. Jo, po shkon shumë mirë. Shumë mira, be shef. Kjo më lera rahat, unë e lo qikën rahat. Po, Jo, unë nuk e ngacmoj, kjo s'më ngacmon. bash. Beni. Na nuk jena njerëz sa një Beni, pse më gjujti ki, nuk do të më thonë që, që ma ka shti hekin gojë, o kozak. Ki vetëm respektoj djali. Edhe tha mos, as pyetje mos i bo. O zemër në Beni. Ko kosë po qafoj. O, Kam zot. gjanë shpirti vllaj. Hajde, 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 është Thank you, tresh. thank you, brother. Tre kemi. Po çuna, na gjuni në një 2 metaora na duhet. Qa na të kozak? Metaor. Ah, Ta plotësoj galerin pra. O BS, vetëm pirata gjun bisha. Pirati drun mallë me Ediseni. Shala, Metaora. Ha, gjove si thot. Metaora. Meteor. O analfabet. A, më na qani trapin. O mos qesh. analfabet. O publika hangjut. Metaora. Meteor, o kar. Meteora, the. Unë Metaora. ngatrova më njerëz gjalljen. A se ngatru ti në herë shpresa që na Ti bën si gatroa filozof. shumë, çdo 24 E orë. ngatru në herë ti. Metaora. Jo shpesh sikur ti. Si? Jo shpesh sikur ti. Ara, E. kozak. Rita Ora. Rita Ora. ok. La taksia. Serena Sula. Po plasi kari, mos e përmene Serena Sulën ti. Po jo, ne di që Po thjesht mos na përmend kështu emra shkot me dhën famë gjona, bu na le vllai im se s'përmenim njerëz bu. Mirë, mirë të përqafoj. Rrot trapi, na le rahat. Hamza o burr, ja kam gjitur në emrin, që kur e kam njoftë e kam vënë emrin Hamza. Po ti muzik, muzik, hajtë qina në tonë, se nuk preki këto hunda. Klashar. Mm, qa është këmi shpresa, veç, ve, veç unë e njof këtë. Veç unë e njof këtë. Jo, jo, kozak, unë e kam i A mirë. qa është ky mi shpresa, bë me e njof ti këtë. O, Pasha, nuk e njeh pasha, ashtu si duhet ti këtë. Ka Ti e shpresa njeh- po të kallzoj. Unë i kam, mu më del U, boll, bu, që bu, të njoh, bu, të kam nevojë me bu, bu, Shpresë. Ka që po të kallzoj. Ata njofësh ti këtë qa Pa qa qa ta djem. Kurrë në jetë nuk bëj O, kësi zoti moll, belaja të kish pjetë. Respektoj. Nuk ka lidhje, Shumë le të këtoj respekton. ka kështu fjalë. Po kjo është budall. mashtrues. Po Shkodra, Kur erdhi ka prap lindi do ka rënë Shkodra. doktorit pidore, mu ka ka zotit ta Ky është vetëm fjalë ka. Ky Po, rri është lokali, mashtrues me dokumenta. Ka çeftikatën. Isht, isht hypsi Serenës Sulës. E, mos rri të përmen o, o meta kështu, se s'po po po fol me ty, mos rri të përmen emra ashtu live vëlla. Se unë zuna berë të shtëpisë. Do prish në bar, pse më prish? Unë s'po të përmen gjë, unë po flas me ty. Fol me mua ashtu. Kur ka falja dhe lëna për Po i ka rrat kari, do të kërkoj falje ty. Ka. Ore karz unë gjithë fotografit me atë pecin e vogël, Po me atë lucin. nxirre rrat kari se s'ka asnjë lloj fotografie. Me atë, me atë, me nën që denaro është aty, po Edhe jeti. atë videon që më kanë nxjerrë atëherë, ma kanë nxjerrë në pabesi e mrapa, ma kanë bërë në pabes. Po vari kari. E, kozaku na dy Kam komentu që dhënë janë dy- video rëp, jo O, i video, shpres, po se dia shia ke- motrën pill. Ej, po, unë si si publika nxjerr, jeni se jam 600 veta best friend. këtu. E kam e, s'dia keni pa një porno kozakut. Unë kam menu në fillim që janë dy lesbejka. Po rrima, unë të qa muhabete, po si ka mundësi të bëj Unë burrë kam këto menu që muhabete, janë, ma, unë kam ato menu kanë që janë dy gjithaj businessmen, lesbejka. Barikars businessmen. O, ko, ko, Jo gjithë businessmenat janë, na kupton. Pak businessmena janë Ani burra. se e burra. lunte rolin. Ca janë legena, burra. Ani se e lunti rolin e pornostarit, 20 kila rrop. O, bo, bo, prezervativi ma e mastish, ko në kozak. Po bishe, le e bëjmë një muhabet tjetër se është dhe shpresa këtu burr. A, që tash është shpresa këtu. Po deri çfarë po thosh e shpresa, shpresa, gocë e mirë, shpresa. Pse që ka më në shpresën? U shajt me rop për vete. Unë se... Më, pse? Kom gucë mu. Unë me ty jam të folë. Shpresa ti kur e ta ngjosh, a do ta regjistroj këtë çfarë thot për ty në privat? Ja qifsha nonën rrencit. Kur një se A besoj. do ta regjistroj? Kur se Po, besoj. o, i shpres. Ë? Po, thuj. Kur se besoj. Po, që, që te? Qite, direkt. A sa i pa besë është ky? As Çdo nuk ta natë njoh shpres, është. unë pak përmend ty s'më zë gjumi shpres. O shpresa, nuk e ke iden qa Mos u blani me u njerëz. Barku ti jap në privat ky. Bythën e jep. Kupton? O Beni, o King. Sidomos pinja dy viza shpresë. O Ben, o King. E, shpres, je e falën. A mi shpresa. A me e njof këti ta mamër. O Ben, ta zemën, o Ben. Kujdes mos ja karin pa dashje. Kari han te, o këzak. Jeni bre që të fjallë, kë A më shpres, ja si të e një bodallën, a? Kjo është degenerum. Kjo është bythqim, se unë s'po më po marrë me folë, se këto e kanë qinë klasën e katër mësuesi. Unë vetë i di pasoja këtina që i ka alo, ky ky bythqim. Bollër, o legen, që të thonë? A i mër bythqim, pse tu ka hek, pse e ki hek datën për shtëpisë? Si e ki shtit datën me zor me ti fut dy gishta në byth. Kejt janë faktet në polici. Denoncim bythe. Ah. Marë legend djalë. Datën e ka shti me zor, m'ja fut gishtat në byth. Ky legeni djalë. Kejt janë me denoncim. E, ja këshyrë bythqimi, ja ka kap kolli sikleti. E ka pas naj, naj, naj datë bile. Si ky shkon, si ky. Mos janë zërë krejt, ja vlla, s'bën me janë zërë. Shpresa, ky tipi, kur pi dy viza mall, i tregon çdo gjë. Ej, a do ta bëjmë kështu? Me dënime. Ju të dy unë vetëm, po do bëni dënim që të dy. Jo, jo, mirë jena kështu na. Si mirë jena kështu. I pari të funit. Po, Mi pa do ju bëj pyetje të forta apo do la unë i pari, kështu që të bëhet loja bukur shpresa. mirë, o Lady Boy, ti s'më bësh kur ripo. Hajde çuna 5 lule, ata shofësh. Kos Lady Boy, njerëz 5 lule. A 60 vjeç është me jo, vlla 43. Ka me degeneru kjo është bythqirë. Po shpresa, i që jerë filtrin. Po, kështu janë i buz njerë, këtë demolumi i ka, këtë varra i ka. Këtë i shtërmum është. Po po që edhe këtu hunën, këtu garant, ja kanë fillu m'ja thy. Ja kanë ja kanë mësuesi. Kalashi sa mall ka pish kjo unë. Njerëz dhe një lule, njerëz. Mbi 200.000, 300.000, vetëm Ka shkjo 200.000, 300.000. Shkjo Bytha unë. jote, 200-300.000. Shkjo unë. Po ti Zi kish ku e ke qi bythën për mall borxh ke hi. Ikë marrë Po, pederast. Unë mall pi Ty të ka sa të shi, më çohet kare, ty të ka sa shi kam ta çdo, ty të ka shi Ikë çdo marrë dilem kare. Tiranë. Mu, mu, unë kudo që shkoj më fali, në kare kur s'marr. Pa shef. Arrat kare, si s'janë tapat e unët. 300 k kanë shpenzu, vetëm shta. Ti edhe shto. E, Valla, e, po gallzon, mirë. Bërni po kallza. Po, La dollapi, ky futet në dollap kur pi mall, o shpresa. Okej. Hajde, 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 herdysh, herdysh. Pyetja radhës. Shpresë ç'a bojnë ana. Njerëz në dorez. Herdysh e çunër. Mos na iku ky. O Ben, o King. 13 sekonda. O Ben, o King. Thank you brother. Nan. po i lea. Kozaku është karë me zilër vëlla. Mirë shtëpia që e ka. Po Shkodra, e jepi pak zemër lojës, e Shkodra. Imagjino as djali vetë Kisha se ka- Lashit, as Kisha djali vetë se ka Lashit, pi vizitor, fizitor. I lea. Qa emri vështirë? Fisitor. Follow. Respekte. O Shkodra, mos e leni, a që që të bëjere? A që që ju bëjere? Ju ti gjenerojere. Shumë. Ju ti gjeneroj drun madher, ju mushi pluma dru. Drun madh vetëm të gjujt në glok, o pisa. A mos na hamutin. Po. Pa mos na hamutin që ti. Mirë ja Legen. vënë pesqim. Njerëz në herë tre ke ka i gjatë vogël. Vetëm t'ja t'ja marrim këtë lojë. Legen. E kej prej BS-s të angsha zemrën në bablok. Respekte o zemra. Njerëz, Iku truni metit shtash. Fizitor, s'di ka s'me thonë vizitor, po fizitor. S'ka rëndësi, pa emër se A, lash. a, në gjë, a, një të qes. Fizitor i ka brother. Shpresa, a të pëlqen Meti si karakter? Natën e mirë, ben. O Met, pse je kaq karizmatik edhe? Shpresa, a të duket Meti tip karizmatiku? I zot Ruda. Puna budallës, be shpres, puna budallës. Qërë shpres, na e kena let, na një orë dy me këto, po shtëpia ta në kohën e ka. Po e di. Ana rrushit karin dhe ty. Par, a, teftën bëth jo rabe se marove të e përmen. E, që ata ashtu e pritë shpres me i mbëll ki. Zotin na ruaj. Po jo na boshit si ky ky na bote si burr me namus, ti na bosesh si femër me namus, ti çeke më e pisët se Po jo kyre. me namuz. Shpres, Oj. shpres, bëna Po ti shoqe. boshe si femër me namus, me çan këto fjalore. Normal që jam, po Po normal që s'fjet jam me turp namuz. ty e gjithë Ti kjo qi kohë thu, të bësi na rrufshin na kari, po Të qi thu. përmen ato fjalë edhe. Po, ti? Ishe jerë filtrin, ishe kur të folësh me mu. Po e di ti që me Ishe filtrin, ishe filtrin. Po O dashurohem. Ben, La ik vllav jam natën e mirë. O Ben. O Ben. Na i mori lojën. Normal. Me të raf ky vari Riksi. E vallahen, po, po, po të raf e po të shpurdh. Edhe ato, Shpresa. Beni natën e Ta mirë. emro ke këtë me shpresa. Po, po të raf, Paska- po e drejtën, të Paska vërtetën e po trutë e them. gomarit më duket. As edhe një herë. Janë këshmuti shpresës ti. Po. O, bo, bo, qa fjalori, sa të pisët që e kanë këta, ma dhe. Jo ma i pi. E kanë njerëz vari trapin. Kush Kol gjokë. fol ka? A ti them kol gjokës ma marri i lojër. Mos i bje kujt në qafë, O vizitor, o bablok, a, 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 ti qa të bëja me, të fusi rikën mu në gojë. E, ce, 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 dysh, vetëm akauntet. Iku, e pse iku e? Po pse, që i the? Se iku rëp se erdhën 10.000 pikë rëp. Jo, s'është e vërtetë. E ke prej besës, o vizitor, o bablokër. Pse iku ai legeni, më dha? Ty Shi më dha se më gjujtën mu, më shok. Ja, ja, se i the, e, e përmene diçka rikën, a çka the? Na qa legeni është ai me. Po ku jemi palltari? Përshëndetje. Qa bëne? A di që je me të karja, jo? Po jo bithshir. O, Pse s'ngjohesh mirë? am am John. Po, rregulloje po. Am John. Po, kari. Ta fus karin goj, am John. Edhe unë ty ta fus karin mu ngoj. Am John, bithshir. A më gjën ti? Kush e kush e djali ma bithshir në lagjën Alia? Me ti seni, me ti seni. Ti je nga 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 Me te kur thysi. Me, me që të lozim parfuma, me dënimër. Jo, jo. Prit njëherë. Me çfarë dënimi? Hape më lojën kar. Ore bythqir, ta Me fuskari. pompa e kena fillimisht. Po çfarë pompa, o kar ti me pompa. Ka ik dada ça thojnë? Ai më karin dadës. Të mashtroj ta boni golin? Po jo, orës më ka bon kush golin mu. Ka ik vetë. Po ti mu lekë dhe dhiki. Jo, jo, lek ti dhanër, centëm cent. Ej, imagjino, edhe dadës rrën me ty, qia, ro. Po kar, po dadës, ta do të kanë ik në gjithë Shqipërinë, mërës më kanë ik veç mua rrët kar. E ka di që e ti bythqir. Andi, respekt. Ka ik prej te, o bythqir, prej te ishte në kur. Ja, marë barikas. Ankesa ka qenë me ti seni, me rëpsh ku. Beto, Më vdek familja prej te, gëj. Shaj dadën, kar. po tani, guxoj me sha? Andi, Tani shaj e të nditën. Gjenev. Kuptut, pej meje ka ik. A kuptut e djem dadu pej meje tha ka ik. Ore, kush ka kap të veshi sot? Prit tani. O kar. E. Ore legen. Ore kurv. A kjo për mja qi dadën byth. A më me kari. E. Që, që atë ka ndodhë sot? A si gjë, mërë kar, qa kam... Kush ka kap të veshin në spital? Po jo artallin ata kar, më vdek të narë, unë kam pas datëlindjen e çunit sot e kar. Inshallah e 100 tjera. Rrofsh, po tallin karin se i bllokova, unë po shkrushin këne, unë s'di gjë ore ça thojnë, po. Jam pidh motra, janë e dy veta që bllokova unë. Thash mos mos të ka mos të ka kap ndikush Ka linda i pidh motra me më rraf mua, me ti senit. Orgita. Jo, jo. Tash E, janë kalamaj shkruajnë kardhiqe, ça s'thojnë. Por edhe halkit kapin o vlla. Rëp, po dhe të kapin në rrët kari, me ja bo Kur t'ja kujt bësh borxh, për borxh, Orgita. kapin, kapin. Po, Rëp me ja bo kujt për borxh të vinë të qinë, rëp më pidh, jo me të rraf, se me të rrafa me mjaltë. Po nuk. Po njerëz dhe një lule, faleminderit. Jo, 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 Kozaku është i Orgita. Kozaku, E, the, the. Kozaku është i rrezik, vetëm unë që e njoh Kozakun. Ikni jo me pjell motra me adresa false, si qiva rëpt. Kozaku e ka lëndu një në lagje. Nuk po ky jo, ore ju e njihni nga interneti. Mos përmeni emra, unë Elin e kam shokër, s'kam pas ndonjëherë probleme me Elin, po me pas edhe të kapër. Si duket çudi, po Elin e kam e kena kur s'kam bërë ndonjëherë një gjë me të, as Po normal. kam thënë ndonjëherë një gjë Elit, që shkruani Eli, Eli. Elin Si pa fima. kam respekt, Andi. o burr i mirë, e respektoj edhe kaq. S'ka A ka mundësi Unë mos Eli me me mu. A ka mundësi ti mos Po jo, ore komentojnë këtu, ore, burr. Benny, thank you brother. Po be, Metit ka dal video nude në Telegram. Po ja, kari Metit, fillon në met me ty tash i rëf, në shef se ma kari pari më shumë. Para kam, edhe nuk dal video nude, kam karin e madh. O, thank you people. Sel, o Selko, Andi, të kanë my quna, do kozak. Por Gito, hajde më të jere, po blok. A ikne jo komentuesa, një trans. Po bisha, kush bë komente kështu kot ju heq, nuk ka as, as du që të më shifni. Andi, A i le lekët në trending, po i lamë burvari karë. I herës fitova atje në trending, e shifsha motrën pjell. Pa la, pa... Kos, tri, a? Dy. Dy. Ë? Quni, ti boni thash dy. Tre o kar. A tre i bori? Po. Sa të shkoj Luani ti? Sa vjeç shkoj Luani? Tre. Tre. Orgita, hajde merja i loj me Orgita, pse s'ja morën. Tall pak karin me Metin, pa qa me tall karin me këtë. Ta fusin çunat karin gojë, i shef. S'ka isha asi shokër. Ku ke pas ti shok? Kapën sot, po kush më kapi sot mërë të shifsha motrën se unë unë Kush kam të kapi pas o kar, po datindin. trego drejt, kush të kapi o kar? Kar, po tallin karin, kam pas datindin e çunit më vllai, s'kam dal fare sot. Nëse Kam ka pas kap dikush, datindin e Denarës, ro, kam qenë gjithë ditën me të shtëpisë, kam pas njerëz familjare kështu. nëse të ka kap dikush, më trego mu. Po më vdek djali, s'kam dal fare sot. ro. Por unë e di që e frika cak nuk del ti për ato. Se nëna, nëna tucit kur s'ka kajt. Asnjëri s'm ka follow nga këta, i e kara. Pse ju kthej përgjigje më kari, atëherë fillojnë këta. Jo, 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 këta, Kërkoj pas ka me informacion. Ja, e kozakun se kap kush. Po për kokë çunit si kam ra kush në qafë, se mi ra kujt në qafë, tregoj unë atë kapin. e. Po, po, ka se la namin. Ball, Kari. Andi, Selko, Gjenev, Beni, Petim, o Ben, Selko, Gjenev, Andi, thank you, brother. Hajde, kozak. Më falë o vaj, ti që komentove, ro, te shtëpi, se di ro. Ti që më shkute në WhatsApp. Po tash ti që komentove. Para dy ditë të shtu jo sot. Me leja rrot kare, mos e merr me kara tani, po se po i bllokoj këne po të vinë ne. Para unë tani fus blok direkt. Po ti blloko po se na çan karin kanë 2 orë por këtu fillojnë. Janë adresa false. Ja, prit. Tani, tani, tani. Po kar këtu je moderator të mund t'i bllokoj çfarë shkruajnë këne. Po unë kush më nisi vlla, o Beni, o King. Përshëndetje Risën Çoj Luan. Kush është Risa? ro? Për e tallin karin me ty, o kar. A do bëjmë një lojë për ta kena menin, a vari karin. Një sekond. Përshëndetje. Risa është adresë Risi Drizi. Përshëndetje Gjenisën të lutna. Përshëndetje. ro. Gjithashtu dhe Ritën, edhe Ritën. Tani, apo më leni rehatër? I heka sa moderator. Qa i kisha? Edhe Kikin, edhe Kikin. Vetëm kozin edhe dy veti kom. Ka shaj DJ Kraksi, po nuk më sha mu DJ Kraksi, s'ka arsye pse më sha. Jo, vdo. Jo, jo, më- e, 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 Andi. E, e, tre, ke ka i gjatë vogël. Tani mas saj loje bojna me dënime, veç ta pi su. Ti qa bone mos ma ka e zë të qirapt. Respekt, respekt, vëlla, për teje. Kozaku, Kozaku, djali mirë, më. Jo Linda, respekte. Kozi e super djali. Kozi të mja fut gishtin gojë s'ta kaq. E, ta futa karin gojë, legen mu. Me jam me komentu Plak, të të shirë. Si si e si 50 vjeçër. Ore pedofil. Çuna gjuni në i gjërë nga i nati këtij. Kena më shë. S'ke adrenalin kur je sot. Kena më adrenalin, po A ka na s'është shok na që ja çau fut? karin. A Ki ka na myteni shok e që ja keq. fut? A ka na a ka na shok që Myteni ja fut këtë pederasin se na çau karin. Qa Mi do? na gjatë Gjy ja qa fut karin dush. mbyll ti kurvës. Ja beni. E, o, vari kars. O ti Olinda, më na Ade çau zhivën t'ja karin. shti mbyll, t'ja shti në alli as zhivën. Shënë i luri thank you, brother. paktën. Ja kurvës ja futëm zhivën mbyll. Plak i keq, tamam plak i keq. Po leken e burrë vari kars. Kjo është pedofil, kjo është kjo është bisqir, këta e kanë qinë, Ja, klasën e katërt. A kupton, kjo rop kote bisho, nuk e di si rro ky tipi. A kena më ne i shokun. Ja, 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 o Beni, o King, ja futëm në birë të bythës, ja futëm Ka zhivën. pjell motra anonime më këput mu, po nalle ti blok. Se as ti s'm ke follower. Nalle ti blok edhe ik më ha karin. Kush gjujti pasha kokën e familjes? BS-ja, nënë mo, ta lidhi zhivën. Ta lidhi zhivën me ti se një rëp. Ta lidhi zhivën. S'ka pjesë me që më del para, vetëm bret kocka, shky o baba ti këtu. Ta lidhi zhivën. Ta lidhi zhivën, ku i ke shok? Thuja ti të gjujër. Prit, që të O lojnë BS, tjetër. o bablok. O BS, o bablokër. Të lojnë tjetër, prit. Mos gjuni bëna me brafime. O BS, o bablok, të hangë sha zemër. Ku ka pere një rëf. Ja hangë shkarin. Ja angsh edhe ti bolet. E, se, se, pse je fam këti meti, thot njoni. Po ja po vlla fam barikari në burzerëp kotër. I kam dhanë famën. E don ky famë e vras veten. A, foli loës, foli loës, ta ma bytha. Tani tregoj kur. Tani tregoj besqir djalë. Tani ta futim karin goj. Po rrirë serioze në qave karin. Po ku më me besqir si punojë të serioz, po më mos marr, mos marroj karin. Rrirë serioze në rritë karin, në çun legen. Serioz, me kur më serioz me kozakun. Imagjino, as Denaro s'ka thi, as Denaro s'ka thirrë në ditëlindje të vet. Imagjino as Denaro në burr i madh. As Denaro s'ka thirrë për ditëlindje. Kar për gjithë ditën kam qenë sot me çunin, rreth kari. Pa ik se daj, ai s'do me nejt me ty, po ik, ja s'qan kari do aty. Hyna dhe pak live, sot kam nejt mas dite live, nuk e di jam kë pa. Kam qenë dhe live sot gjithë ditën. Po normal e ki, e ki, e ki, Shpiku ditëlindjen me gjujt naj gift. Më kanë gjujt, bodër. Po e di unë. Si fut për ditëlindje, fut me kap naj, naj gift. Po normal e kar. Sa i djali keq është. Nati se kapun gifte. Po, u vdi që unë pinati. Ade ma merë në gojë tani. Ku i ke makinat, nxirr erë? Une? Po. Po, kozak, nga meti. A ke bole dalësh të ma tregosh garazhdin edhe ti... ti... Unë me, do, unë me dalë për ty. Po. Po, ko dalë medi për ty, o kozak. A ke bole, po? Kjo kam bole që ta fus kajn në bythë Unë dhe ta të fus, gojë. mos fol fjalë pista, o vari kars. Piçk, o piçk, ada, do me bu me dënim dy loj. Qa dënimi të bësh? Tre, tre, tre pyetje ato trijat vetëm po, po, po. Okej. A i shamë e ropta që se ma dënimin. Mirë. Unë, une? Kars, ti është jam, unë i qeth jam. Me i lek plakut qetësh. Po ma mirë plakët sa publikë, sigur ti ta nditën. A më Eksakt. një kujtë, më. Mu më gjujnë njerëz byrazera, nuk më Imagjina gjujnë. pra, po ku ki ti brazera, re, Unë kare. kam njerëz që me Me ti bole o kar, me o ti bës behia sa nuk lidhe rre. je. Unë kam Me njerëz ty me atë bole behia o nuk rre, kar. nuk kar. Unë kam njerëz me bole o kar që më suportojnë. Unë kam bole shula, bole mdhenj. Tak, ani mirë janë gojë. Amzon. Vari kar, Para foli mena njerëzve kur, kur, tuaj ti. e, e, çfarë profesioni ki kozak? Po ti çfarë profesioni ke? Gojor? Jam djali milionerit, po ti? I, po mi më të lënë kar të djali milionerit e kar. Po vetë Ti, ta ti, bën? ti, ti, çfarë profesioni Më ki ti te? je çuni milionerit, po ti ke dal A pallkari, mund jo nga pro, ke dal a, çuni? ja kush jam unë, po ti? Unë po them që se je Allah të qoftë, s'jam xheloz Ti, se ti, je. ti, ti. Po ti pse ke dal Po jo, po pallkari? ti, qa je? Unë Kjo të më tregova vjen. që profesioni, po Ti ti? pse ke dal pallkari? Lips TikTok, Unë jam njeriu imagjina më i ta famshëm në planet. Imagjina Rrugën, ku qëllimi jam edhe joti. Unë jam njeriu më i famshëm në botë, në planet. Ti, ti je njeri më varikarin Kurse ti Ekziston. njifesh si, si me thënë, Nivna si Agodan. karder që ta fus a karin. kupton, është ministri, është ky zvënd, që jo zvënd ministri, është ai roja të Mas dera. na qaj A karin. kupton qa vari kar si je ti? Thjesht roja të dera. Elina, thank you Lina. Kupton? Su po të bëj follow. Po qa sekretar ky kari, me mu sekretar Une, ky. une jam për ty, Ky të vjeta merr në gojë unë jam, direkt, unë jam me për qenë ty sekretar. mbret. Unë jam për ty, e, a, a, a ke pas na herë naj kostum origjinalin e tande ku ta dhashën kuqin? Po si e kar s'kam pas, rreth kari. Mos mbyllë gojën. Ma vdek familja kam pas, e vari kar, s'mos pas Qa, kam po pas ta kam e fal, po, ke pas Filip Plani që ta fal edhe atëherë para 5 vjetëve. Po kar, gjashtë kam vite. pas edhe para Filip Lenit. Ku për kokë të kalamajve si ki ditë as qa janë. Po e kar e byth qirë mu. Marka që i ki pas ma të shtrejta, hej. I ki pas nga ky djali. O lyps. E ti je mësu Po të dhe e ti myt. më vari kar, Ti je, s'muti. ti je myt të e E myt ke marrë qa dakën. ke dash. Qa? Po mëse më ke falë i kostum, që do të thotë kjo? Dy kostumat kom fal, një të kom fal Filip Lane. Po lekët që s'mi ke dhënë të boksit, 5.000 euro byth qirë. Qa s'kam qa s'kam dhënë? Lekët e boksit. A nuk erdhi abone golin shokëve mi berberit aty berberit tu a Ta berberit aty. goli më rroth kari se më dhat lekët as Erdhi i more shokëve mi lek. Erdhi i more shokëve mi More lek. dhe pjesë më dhat lekët as biletave. Po më U s'ta, ore djalë kurv. A, U, u, u ktheve me orë, u ktheve me po kostume. le qa u ktheva unë qa bëna Ktheve me reklama si 6000. pjesë me unë me, me zotësinë time. o kar. Jo, jo, shokë, në shtëpinë time kejt. Në shtëpinë time, po pra në shtëpi tate isha se ti më thirre, Jo. kar. Në shtëpinë time i more kejt të gjana. Po mirë më tani, nuk e meritoja? E mos hakar me thonë ku ishin ku s'ishin, se u ktheve me 10.000. O kurv djalë. Kjo është kurva, re, kurva, është që të bësh. Ishe, thuhet vërtetën që ata të boksit nuk m'i dhanë lekët. Pse se pranon? Kozak. Po Ata të bishe, boksit, kisha me marr 5000 euro vllai, nuk më dhanë asnjë lek. ata të boksit, ata ishin copë copë për vete, ti ato. Po më çfarë faj kisha unë? Jo, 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 nuk kam asnjë faj, as unë s'mora lek, pa ata ishin shok të Alex, Alex Vishës, Flamur Kosova. Po ç'lidhje ka Aleksi këtu? Po jo, shok të Alexit, tash një lidhje ka u frikacak. Ima Aleksi ka Mos shok u gjysmën e frikacak, Shqipërisë po. më bu, çfarë do të thosh? U frikacak, njeri një Nuk rob ka shkon lidhje trop. frika, më bëjmë të thonë të vërtetën, U o bish. frikacak. Një Nuk rob ka lidhje shkon frika. trop. Mund me pas vetëm 2-3 shok, e jo gjysmën e Shqipërisë. Njofsi mund me pas. E jo me pas çdo kon shok. O kuptum. A kena rrah në taksi i gjitë rirë? Unë Po. se di vlla. Ai që e lyp, po ma ma përpara tash ta fus karin ty ngoj. A keme rraf në taksi xhirë me thyn mes? Direkt, direkt.